Vajton vajz për ty, se ti shpejt ma ike Malen vetmi, jetën ma shkatrove Si spate më shir, ike ti palam të mir Vajton zemra ime, vajton vajz për ty Se ti shpejt ma ike Malen vetmi, jetën ma shkatrove Si spate më shir Ike ti palam të mir Jeta është gjatë unë rinë vetëmi Zemra i me buan vesh për ty Vetëma paletia dashuri Pa që fatin e zi Jeta është gjatë unë rinë vetëmi Zemra i me buan vesh për ty Vetëma paletia dashuri Pa që pasin e zi Të nderuar edhe këtë të diel me këngë e filluam me një zë të mrekullueshëm të një djali të ri të Osman Ymerajt. Shumica prej jush e njihni, ata që nuk e njohin. Të themi se Osman Ymeraj ka qenë finalist në Pop Idol që ne kemi organizu para 10 vjetësh. Atëherë ka qenë djali i ri finalist, tash ka filluar dhe ka marrë për masat e burrit edhe po kënën pimon familjen, o po djallë që mil, po punën edhe normalisht po punën me zërin e ti të shkëllqyshëm dhe me bendin e ti që pinglon aqë bukur. Ndërsa unë sot këtu kam dy garuese vesh, pritni një herë veç t'livdoh në apak bre, qërmani bre modelin që ma ka po vjolca la pashtica, vjolca zemër t'kom, falemderit shumë. Qito ma kish pas bo pak got, i thash o i vjollë, thash unë e marrë në full, thash se qyshëm pak si e trullaf të di. Tha vetë që u qishtu, tha edhe hec. E di? Po me nënë vjollë, tha që unë jam sikur ato t'holla që i kanë ka 20 kila me krevet, e di? Veq ani, dizajnerës, unë zagu qënë timi thonë dizajnerës, di qka. Ajo që ne zakonisht e përzim, Shkojmë të dizajnerja dhe i kalzojmë bëma qito qishtu, bëma qito qishtu. Dhe dizajnerja shkohet, a jo me ta preferu një sende, dhe unë këm ne e qysh pa ka kjep që ashtu këm tonë amin. Në vërtet, kur ki modelin tonë shkën të ruba qepsja, edhe i thu kep ma qishtu, ngushto ma qishtu, a pobre vjollës, a pobre labinot, ja pra, mi kete mi asot, më poqë për vjollësën,
Miket e mia sot janë Vjollca Sharapolli Koh, edhe Pejonka. Pejem. Qysh e keni ju? Pejond. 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 Edhe Labinota Korça nga Gjiljani. Gjolli Gjiljanit hanë gjasë me gjishta. Të dyjat kanë blerë mal në kuadrë të 5 eurove, ashtu si e kemi edhe regull për këtë edicion prej 7 emisionesh, prej të cilave do të vazhdojnë garën 8 veta. Të dyjat janë pregadit, kjo ka me gatu shumë shpejt, shumë let. E, Labinota tha, une e kom tha pak ma të koklavitun recetën. Mirë po, tani, deri sa mysafiret i qesin për parset, dhe të se që ashtu duhet, kuzhin, ne ndjekim recetën e cekës. Tranguj dhe perimet të tjera të konservuara. Mirë po, pan mbrojtës turshive, që është mjaft i dëmshëm për organizëm. Për tranguj të konservuar, nevojiten kavanoz të sterilizuar. Kavanozët lahen mirë, fshihen dhe sterilizohen në 100 gradë për një orë dhe pritën të ftohen. Këta janë të vakët. Fillimisht, për një kavanoz të vogël, një litër, nevojitet një lugë e mesme kryp, një lugë sheqer. U thull molle mundësisht, deri në këtë vijën poshtë të kavanozit. Hidhet u fulla, pastaj trangujt, taman kështu të freskët, dvegjel, lahen, teren dhe vendosen në kavanoz. Aty këtu vendoset nga për një kavanoz 4-5 deri në 6 qepujka, do të thot arpagjik të cilë pastrohen. Disa gjethe lari për aromë. Aty këtu mund t'i shtojmë edhe disa qepujkat të kuqe. Disa kokra, piperi të zi. Dhe kjo është e gatshme. Tani mbushët me ujtë ftoft nga kroni. Mbyllet mirë, mirë e mirë, pak tundet, përshka krypës edhe sheqerit, dhe vendoset në tenxhere të shtruar me pecet ose me letër kuzhine, ose gazet. Me që këtu, unë do t'i vendos 4 kavanoz, mirë është këtu paka shumë të mështë, mos të mështilën, por mos të preken kavanozët në mënyrë që gjatë vlimit, ato ekziston mundësia dhe me uqa, dhe pse nuk ka mundësi, sepse të nxerja është mjaftushën e gjarë. Një loj veprohet me të gjitha kavanozët dhe trangujt e tjerë. Mirë po, në të njëjtën mënyrë mund të konservohet edhe lulelakra. Hidhet një lukë e mesme kryp, e trash e jodizuar, një lukë e mesme sheqer, u thull molle, dhe vendosen lullet e lullelakrës
aty këtu ndër një karot, e prerë në rafë, gjethë me danozi. Këtu qëndrojnë një vit, ma dje dhe ma tepër, pa u prish, sepse mbyllet hermetikisht kavanozi dhe s'ka mundësi që këto të prishen. Mbushet me ujë. Edhe kostgjatja e vdimit në tenxhere është e njëjtë, si për tranguj, si për durelakër. 20 minuta. E tash, derdhet uji vakët, deri në gryk. Do të thot mushët tenxherja, deri në gryk të kavanozve. Vendoset në pllak të nxehtë dhe pas qasit të vlimit vlojnë 15 deri 20 minuta në zjarë të mesëm. Sa të vlojnë, por jo edhe në zjarë tepër të lartë. Pas 15 minutash fiket pllaka dhe ashtu qëndrojnë deri sa të ftohen. Pastaj, pasi të ftohen, fshihen mirë dhe vendosen në vend të freskët. Uji vloj 20 minuta dhe tani fiket. Kështu në pllak të nxehtë qëndroj deri sa të ftohet uji. Dhe pastaj konzervoj. Vendosë në vend të freskët. Për ndryshe, këto janë të ftohta dhe të përgatitura më herët. Ufula e mollës, si shtihet, është pak me ngjyrë rozë dhe nuk është taman ashtu e kthjellë dhe bardhë. Mirë, po me që është më shëndetshme, unë i përgatis me ufull molle. Përpos trangujve, lulelakrës, qepujkave, mund të konzervohen pra dhe feferonat edhe bishtaja tepër, kështu njoma dhe perimet të tjera. Nëse ju i përgatitni në këtë mënyrë, shpresoj të qëndrojnë gjatë dhe janë të shëndetshme. Ndoqëm recetën e cikës, ndërsa tani të afrohem të Jolca. Oj, Shara Polk, qa kime bu? Sot komendu me marrë një ushqim e pregati që me kohë matë shkurt, pa? Se kur pe zgjedh shumë matë gjatë, atër po stresohet një pak. Sot... Dhe të teku në ki pas pregatit. Ha, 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 ha. Shumë një. A, me lpik ishta te primit ka qenë dhe të teku. Sot kjo receta e më quhet, në fakt kjo receta është vegetariane, po unë e kombinova me karkaleca, kështu që mo nuk është vegetariane. Kjo quhet patate, lajthi biskot, me mango krem dhe karkaleca. I ki lajthi, a, lajthi atë blume i ki? Po, të blume. A, mirë shumë. Qyshke edhe njëherë? Patate, lajthi, biskot, dhe më thënë formën e biskotës, në atë kontestin formal, është biskot, me mango krem dhe karkaleci. Shumë gatë. Emri në kokë gatë, kurse pregatit... Kompira me karkaleca dhe një mango që aty. Na që ishtu për shkurt i bim. Labi në të zemër, qa ti e pas ke qitë ujin me vlu. Për qka e ki qitë ujë qëtu? Këtë është për patate. Po, kemi zi, a i ki... Komi zi, edhe pak. Kjo është për mishën, do të njëherë me zi... Aty? Aty, tani me përguen. Pas taj përguen? Po. Okej. Këto ka edhe një që shkon me këto është me vjeshtës, do me thonë, vjeshtore janë gjitha. Këtu ki... Domatet verdha, karota, po? Specat kuq,
spinaq, po, spinaq, qep, presh, presh, kuskus, vez, për salat, djap bardh, puder. Puder edhe oj. Po. Edhe këtu, qumsht apo? Është qumsht. Qumsht, po. Këtu, salce domate. Salce domate. Ok, receta jo të shrygojmë një shalla se këtë gotë. Jo, se ka atë gatë është mish i barë me perime. Mish i barë me perime, se janë s'po kalëzën, 100 mish atë barë me perime, gjithë janë jamën. Po qysh mi janë gjithë? Mish i barë, prit. Receta e labinotës. Me mish dhe barë dhe presh. Hajtje. Se me presh shumë rrë. Me spanaq, mamirë. A, me spanaq. Ok, me spanaq. E pse, me spanaq se kimi... Po, e pështjeli me spanaq me djakë dhe ojtë. E, shumë bukur. Receta labinotës me mish i bardh me spinaq dhe djathë. Qartë, shumë bukur. Okej, këndej fillun patatet. Çka kemi bërë me patatet? Tash fillimisht i qirojmë patatet, mandej i grimë rrende me këtë pjesë një shumë timtë, po dhe jo shumë trasha, me këtë pjesë ai pushtatet. Mandej i shtojmë dy vezë, shtojmë kylli edhe majdanoz të freskët të grirë ose të thatë, krypën si mbas shijes edhe pak ajk. Po, edhe çka bëjmë këto? Po. Edhe ato i përzim këtu i gjithat edhe i fërgojmë. Me vajlu le djeli. Në formë të qoftes? Në formë të qoftes. Në formë të qoftes. Në po kërshëm. Hajde, bashkë për kemi qitë me po. Këndej patatet u qitën me u. Zi i preve patatet. Po. Disa i preve, disa i le... Jo, edhe ato dhëtë me... Me prej. Me prej. Okej. A duhet me uzi shumë, a? Jo, edhe qatë shumë, se jam veç... Në këto qaste, unë do të preferoja të shihnim se pse ka konkuru Vjollca Sharapolli Koh që të fitoj ato 3.000 euro që i jep Podravka për fituesen tonë. Kisha pas qef me bo qef me printenit të silikon, diçka me apresu vetë në një dëshirë të vogël, edhe tjerë. Ndoqë momentin, ndërsa tani e dua atë momentin kur Vjollca e kupton që vazhdon garën. Besoj që kom fitu, po më vjen mirë dhorën me marë, se në torë të arri shpesh bëjmë ripari me torëve, në morë shumë të mirë. Shumë të mos me ampleme në 621, me dëshire kisha mbojtë. A po, a? Oke, Arta? Mendoj me siguri shoqja që ka fitu. Kryesorja, jam e knaqur që mora pjesë, e falenderoj televizionin e steni, ty gjeri, për përkrahin. Ti këtë radhë, po më bjenë shumë keqë, po orën e dyqanit ora s'kimi qitë në dorë. Për shkak se ti vazhdo në garën dhe do të amarësh vetëm dhuratën e Podravkës. Faleminderit. Në momentin kur triumfoj i Vjollca, ndaj Arta Luzhës, që kam kanë bo mu kuzhinjerët jashtë, përshkak se ka qenë një garë shumë e madhe, edhe një vendim shumë i rëndë, përshkak se të tre kuzhinjerët më thanë që Arta ka pregaditur një ëmbëlsirë fantastike, por ja që bifteku që e ka pregadit Vjollca, cilin ja kam su burri vetë, a o qashtu? Po, e... Për një notë ka qenë më lartë, kështu që edhe heci në garë, sot të ashojmë që ka ka me bu, të qitu që a qite? Êshtë krem sup, prej kurdhav. Po, prej këty në të vogleve, mini supave, po? Po, është... Ja të erë dhe aty? Po, mas ne i zihen një shibar me spanaj, mas e... A, okej, dhe me thënë e thithat... Po, jangur. E, tash! Për që pa të konkuru ti për ato 3.000 euro? Pse pa të konkuru? Për biznes dhe që? Punoj si frizere edhe... E ki pas dyqanin? Po, kom pas dyqanin. Ki dash në avansu dyqanin? E tash menoj prap me hapën. Do më thonë invertario është të anë atë janëve që më duhet pak për një renovim. Që qëfar renovimi? Mrena kështu? Mrena lokali. Pa i qëto. Ta ndjekim. Po, për momentin e kam edhe kurs frizere, punoj si frizere. Jo, se kom menu. Nuk e kom menu se veç kom marrë për
me vlerësu vetën, e janës tjerëve të me thonë, për këtë që tjetër. Ishte ky momenti, atëhere kishte dyqanin, tash dëshiron të rihap dyqanin, mirë, po tani të ndjekim edhe momentin, kur Labinota triumfon ndaj Nazmie Hasanit. Kuzhinjerët tanë thanë që të dy recetat kanë qenë shumë të mira, por garën e vazhdon Labinota. Nazmie, të faleminderit shumë. Oj, zemër, kur je shku të shtëpia Angjilan, qa të thanë? Po, mirë. Kur e po anë emisionin shoqet e kushërit, qa të thëshin atë jeshin telefon? Po ka pas prijateve që kanë thënë telefon. Ka pas edhe da që i ka ordinati, a i ka ordinati? Jo, zë besoj. Jo, a? Po gjithë t'i gjinët dikush që i vjen i nati. Ajo valove që para që i ta tjese. Kur që se? Ku që gatu ju në mirë? Valoj që tjetë alo Labinotën. A ka dhe qasë e ka? Jo, se besoj, nuk di. Ma familje tonë dhe s'paska, mirë. E të ti a ka në familje qasë që thënë, kush vjollëca fitoja anë, a pebi jo. Fitoj vjollëca, ku ku anë une që shë bëj biftekër, për vjollëcën që tjetë alo. Ose ku ku kam su. Po, a ki dit ti që vjollëca maron që ashtu biftekër. A i Gjermoni va ma kam su. A i Gjermoni se te na pite marojke. Po, po. Komedet ka qenë shumë të mira, po edhe unë po them se ti po e shfrytëzoj rastin. Komedet e shumë të programi më ka pëlqyer, po më shumë ti ka qenë pyetja pse fotën e babit se ki sjell. Kështu që ta ne bëjmë një sqarim bashkë me Gjerin, se unë kom sjell shumë foto. Kom pas dëshirë çdo gjë me tregu, miq, dashamirë, familjen. E është bërë gabim teknik. Kur kemi bërë reduktimin e fotografive, kemi shumë gabim. Se okay. Babin se kem haru. Këto momente e lëshojmë foton e babit të vjollëcës. Në këto momente tani miq të nderuar, këndej, Labinota po e përzin djathin me spinaq. Shumë mirë, pse s'po merr një piru ma le të ki. Piruni po. Ta bën troha. Po vështë tja që së do, i kënë edhe. Edhe masë, edhe pritë. Specialër, që mere qëto, mere qëto, e ki matë madhe me përzi ato, se aty mos për të derdhe, me gjithë oj, kemi gjithë krejtë. Edhe deri sa, Labinota përzin, vjollëca e qiron mangon, ne e ndëgjojmë edhe një këngë të bukur, këtë radhë, mund të ndëgjojmë një këngë, këngën e pleqëris. Kënduar aq bukur, aq mjeshtrisht nga Osman Imeraj. Zemra mu doq, melqia mu poq, sevdaja mu hoq, nga bukurie sa. Amani, amani, shokë mos më qani, si t'ja bëj i mjeri, as vetu nuk e di. Me ba se vda në moshën e pleshenis. Kush niset me ba se vda në moshën e pleshenis. Mjera të që erën menja kujton vitet e rinis. Mjera të që erën menja kujton vitet e rinis. Thank you.
ushaqe As ma falin jatë sën të zi As aman moj man ushaqe As ma falin jatë sën të zi I dhe zja gjithë miletit Moren qaf ta djem të ri I dhe zja gjithë miletit Moren qaf ta djem të ri Gjithë njerëzimi leta di Se sevdaja s'ka kufi Gjithë njerëzimi Leta di se sevdaja s'ka kufi Une vet e kam provu Sindrini edhe n'pleçni Une vet e kam provu Sindrini edhe n'pleçni Po, është vesh me të bardhë ves. Vetëm me të bardhë ves, me dy të bardha të ves apo me dy të bardha të ves, ato të kuqet të ves i bëjmë patate. E tash, çfarë melmesa është çet këtu? Këtu. Po. Krep edhe veget. Po, edhe as gjatë tjetër. Pa krep se veç djathi e ka. Po, e ka të vetëm. Kripën e vet. Mirë. Pa hudër. Sa thelë pin hudër i kjetë? Dy thelpin hundër, vetëm do të për... Jo, më do të për tjetër, këtu veç pak sa për aromë. Okej. Okay. A, piqeta dy dhe po, zia. Dë bardat e ves, veget, krep, djath, oj, edhe dy dhe zi. Po. Shumë mirë. Kesh gati për mëshe. A kimi dhe këto? Po. Në këtë moment, Derisa të hahën e mangën, ju mi shtënderuar ndiqni këshillën e Olës. Përshëndetje që ku shtënderuar. Në emisionin e kalun e cekëm se drasa është mirë të pastrohet me pastrus natural. Dhe më thonë, ne në kuzhinë zakonisht i kemi disa produkte të cilat i përdorim për ushqim, prandaj mund t'i përdorim edhe për pastrim të bakterieve të në kuzhinë. Do të thonë pastrimi me këto produkte natyrale është i mirë për arsye se menajon bakteriet plotësisht dhe gjithashtu nuk është i dëmshëm për organizëm. Çka është me rëndësi, ato produkte ju zakonisht edhe i keni gjithmonë pranë veti, kështu që edhe nuk kushton shumë, edhe jonë të shëndeshme dhe bojnë pastrimin e bakterieve mirë. E, ato janë ufulla e bardhë, kripa e detit të qumë, se përsa është me e trash, limoni edhe soda bikarbonate apo soda, si që quen në popull, soda e bukës. Nëse përdorni ufullën e bardhë për pastrim, atër pa tjetër duhet me qenë vetëm ufulla e bardhë alkoholike. Kjo i largon të gjitha yndyrnat, po ashtu është e mirë për dezinfektim, nëse përzihet me kryp ose me sodën bikarbonate, atëre i menjanion plotësisht bakterit. Po ju thëmë për një recept një këshillë shumë të vogël. Nëse në një litër ujë e veni një filxhan të kafës ufull të bardhë dhe një lungë të supës sodë të bukës, Me atretje mund të pastroni frigoriferin pa e shpërla. Prandaj ju do të keni një frigorifer shumë të pastër dhe po ashtu nuk do të ka era të pakançme të ushqimit. Pjesja tjetër të cilën e keni përdorë çdo herë në shtëpinë juaj është kripa, e cila nëse merrni me një leckë e veni pa kryp dhe disa pika limon mund të pastroni çdo si përbaqe cila është përlyt dhe dëshironi ta pastroni. Kurse, limoni, po ashtu, është një dezinfektues shumë i mirë, i cili përdoret po ashtu në kombinim me kripën dhe me sodën e bukës dhe është një pastrues shumë i mirë. Kurse, soda bikarbonate ose soda bukës, përveç asaj që zbardhon dhe është një pastrues shumë i mirë i
mund të thëmë edhe pjesive të kuzhinës edhe elementeve të kuzhinës. Kjo është shumë e mirë ta keni përdorur sepse përdorët edhe për shuarjen e zjarë. Zakonisht në ato vende ku nuk gudoni ta përdorni ujin. Si për shembull, nëse ju djegët vaji në bishporet, mund ta shuni me sotë të bukës, ose nëse ju djegën elementet elektrike. Të gjitha këto produkte i keni pranë dhe shikues të nderuar shpeshere, nga një herë i kemi disa gjana shumë të rëndësishme pranë vetit, por na duken të rëndomta për arsye se nuk e dim vlerën e tyre. Dhe në emisionin e radhës, unë ju përshëndes dhe ju uraj gjithë të mirë. Tash kjo shkon rende, krejt patatet rende dhe pregatit... Po, përbërësit normal janë për 4 persona. Okej, na i bojmë për 3 dhe një për mu. Po. Edhe një tash, edhe... Ajo zjet aty në ujë, cilës ja ke qip një pënd... Jo, një sup kurdash. Sup kurdash. Tash këtu? Perimet. Perimet për i fërgonë. Njëherë domatet, qepa. Nuk duhet më u përku veç a veç. Po të gjitha kruon? Njëherë. Okej. Mas në i. To a kimi rotulua? Po, veç edhe më dhe pak. Okej. Tash këtu? Patatët i përzi me vezë. Sa vez? Me dy vez, me majdanos të grisht të pes, të freskët, të thatë, kyri, kurse hudrat jenë për kalecat, edhe këtu i vendosim dajtitës. Ok. Hajde ta shokëm dhej. Tash, mishin e pulës e qite me u fërgu. Po. Tash fërgohet pak. Tash në salcë të domatës. Salcë të domatës. Pulën e fërgume. Po. Me spinaq. Djath. Djath. Ajk. Ajk, hudër. Shumë bukur. Cilën e ke zi, e ke fërgu, edhe tash në fund, po e pjek pak në furrë. Po. Sa minuta? Po, 40 minuta. Duhet në u pjek. Duhet në u pjek. Është ja qëtë, për me thanë... Vetëm pak, jo. ...të cilën është zi pulla. Po. Tri garuzha. Tri garuzha. Jo, masha. Bukur. Ha, bukur po duke tava. Dhe të njarit temperaturën se i kondur të lakna nëse ki mundësi të lutem në 7. Po, në 7. Po, se pak nga taj ku shkon me qashtë. Edhe këte e zoni. Se nuk do me thonë forma me qenë pikrish të rumbullak. Oke. Po më dhej proporcionalit anatom. Mu të qenë pak. Tash qumsht. Po. Oke. Që të reqet ku e mësove? Qëto prej mami tem, është gjellë djeshtore që e bënë regullisht djeshtë. Okej. Kjo sasijet për mas ne i me vi. Prap. Hajde. Hajde me bismillah. Tash patateve për ja qetë puterin. Po, pak puterat. Okej. Okay.
Të fërgohen, karkalecat 2-3 minuta të ndyan me hudër edhe me vaj të dinit. Edhe? Edhe pastaj në pjatë servohet patatja në mes, mango kremen anash, karkalecat anash, dekor majtë të nosin edhe aq. Bukur shumë. Patateve i kicit magdanas, i kicit kuq, 2 kuqet vez. Që i kicit tjetër? Një lug puter. Po, tjetër? Asgjo. Asgjo tjetër. Si qenë ka kripa? Perfekt, që jene ka perfekt. Këto janë qoftet pregatituna me patate, gjelatitit edhe salca është prej mangos. Urdroni, provoni. Thank you.
Miqë të ndërruar, sot e kena Azrene Jupin këtu, e kena zavendësimin për Fisin, se Fisi diçka i ka dalë një parë pune me nusën e vetë, a dhe në ta komi që nusën të të vetë, e tha, a bën me ordreni normal, që i bën me ordreni, se të dytë janë të sheshit 21, të dytë janë ustoha shumë të mirë, mere dreni që ato. E dhe, kështu që dreni sot do të vazhdoj vlerësimin, Dreni mërë për veti, zemër ullu. Perime me spinaq për mi në tavë. Pula e mbushur me spinaq. Ezime e fërgume e pjekun. Edhe patatët me veze, me ashtu, me kuskus brenda, me... Ok, urdroni. Kush po fillon? Ja kësha thonë drenit, po më dhimët se është sefte. Ordra. Ok, dyre qizë e kënë të mira, të sheshme. Unë jam për pjotë nëmër 2. Ka posë më paradit ma tepër se pjota e por. Kështë që gjithë e në perfect. Ok. Atëherë. Pjata apo na pëlqej, përzirje të perimeve të mira, por edhe për mu pjata e dytë është ma e shumë lejshmëri, e shishme, dhe më thonë shumë përmbajtje prej tri gjërave, dhe më thonë ndryshme, shishme edhe për mu vlenë, edhe shkëm për pjatën e dytë. Ubo, Ali. I prefer the dish number 2. It was a little bit more advanced, a little bit more work, so my taste was too. Që të tre kuzhinjerët janë për recetat, apo për pjatën numër 2, do të thanë për pjatën e lapinotës, për shkak se ka lojshmëri dhe, si tha dhe kuzhinjeri e Emeraldit, është pak ma e avansuar edhe, ka punë ma tepër, do të thanë angazhim ma tepër në përgatitje. O, që ajo lakë po aty e provuë, jo, unë e me nësë po përres. O, zëtë, mi për cjellë këta i shola se hojnë, mi për cjellë ta dhe mi thirë ato dyjata dhe mi akum tu. Për ndryshet të dyre qëtat kanë gjithë fenomenale, por, njëra duhet të vazhdoj garën. Faleminderit shumë. Ndërsa unë tani ftoj garueset që tu akumtoj se cila vazhdoj garën dhe cila përshëndetet këtu. Me dy garueset tona, jemi për sëri. Ju e dini mi që të ndëruar se cila e vazhdojnë garën. Mirë, po une kom adinatojë që gjithi veti, cila vazhdojnë garën, cila është, jo, që tash përdu mi vetë. Cila po ka qef mi marorën? Une prapë. Të dyjatë po kanë qef mi marorën. Mirë, cila po dënë me shku në spitalin Amerikan mi bu analizat? Une jo. E të jo, së t'i shko në Gjermani. I kom po. E i ki bo. Okej, po veç duesh me shku gjithë sëse, qdo 6 mujë është regull me i bo. E në të Delimanos, cila ka qef me i marë? O, e kom qef. Ti ki qef me i marë? E më shprej edhe shumë herë. E ti priton mi që dhe i në Düsseldorf? Jo, këtu në palest, e prind. Po me ndova me marë taksia me që shme shku, me e në të Delimanos. Me e në të Delimanos, që ju mërmenja, c Po kiqe, dhe cila ka mi marë? Ente Delimanos. Po, pse ti? Ta mërmenja që ma mirë ka përgatit Vjolca, apo qka? A dhe Vjolca ka përgatit shumë mirë, po edhe është... Kam qef që sot në qenë përfundime. Pse? Nuk i di, po kam qëfë shumë emocione, po nga rkona ti për... Po ka qef me përfundu. Qika e ti? Unë e kom qef me fitu. Ki qef me fitu? Se prap vi këtu e ndaj një kosh më të bukur me juve. Ti gjithmonë mund është me arë zemër këtu, por jo më me gatë. Për shkak se garën e vazhdon Labinota, të dy recetat ishin fenomenalet, mirë, po të tre kuzhinjerët ishin për pjatën e Labinotës, për shkak se
ka pas lloj-lloj shmëri edhe ka pas angazhim më të madh në po. Kuzhinë. Kështu që shumë po më vjen keq që japet duhesh me ardh, po duhesh me ardh, s'kam çfarë të bëj. Për ndryshe zemër, na vin aty në Düsseldorf na pregatit ti atje. Edhe ti këtu e ki derën e hapur gjithmonë me ardh, me pikë kafe edhe me ndajt me neve. Për shkak se je shumë që shtojnë këta këtyne herit të ishin drugar, tash se të thojnë për drugar, po shumë shoqe e mirë dhe shumë e shoqërushme edhe shumë e dashtun. Une që tash duhet me t'i dhonë që ato... A i kini lidhë dur t'ju bërë? Oho! Ti, me gjitha atë, duhesh me shku mi bo analizat. Check-up standard. Po, e ki edhe mamografin edhe krejt. Shtë që... Shumë mirë. Ha, kjo ora, bre ora. Qyre, sa hati ne paske shumë të bukur veç që kjo ora, më fala, këto e ki kujtim prej Radio Televizionit 21 dhe prej dyqanit ora, këtu në... Shumë bukur. Në Boramez, këtu në Ramiz Sadiku, Palati Sporteve dhe Rinisi, tojnë sot. Edhe e ki garancionin 2 vjetë zemër. Faleminderit. Qështu... Ente Delimanos. Me Ente Delimanos, kur më sa të që t'gjigjen qoftë. Pas ka më zunona, i ka vetë marak. Që kjo është për ty? Faleminderit. Por dro zemër. Faleminderit shumë. Edhe Labinota, kjo është për ty. Ti për sëri kthesh në studion ton me një recetë tjetër. Ndërsa, miq të nderuar, unë ju përshëndes me edhe një këngë nga këngëtari fantastik i ri, por fantastik i cili, sigurisht, do të hecë shumë shpejt shkallëve të suksesit. Zdi që ka ka me kënu, por për ju, do të këndoj për sëri Osmani Meraj. Te bukren, se shkane e zgjodha Ty te kome bukrenones Unë jam shiri i mahales Ti vetë me thonë, na krejt e dina Kur jam e ty, rritet adrenalina Adrenalina, adrenalina Gjane, gjane, vajze shkane Kam në zemër, maj shejtane Ti mire din, se unë jam ajali Jam perfekt e primen të anali Gjane, gjane, maj zeshkane Kam në zemër, maj shejtane Ti mire din, se unë jam ajali Unë jam perfekt e primen të anali Alelelele, ahlelelele Ahlelelele, lejlelele Ahlelelele, lejlelele Lejlelele, lejlelele Te bukren, se shkane e zgjodha Ty te kome bukrenones Unë jam shiri i mahales Ti vetë ke thonë, na krejt e dina Kur jam e ty, rritet adrenalina Adrenalina, adrenalina Gjane, gjane, maj zeshkane Kam në zemër, maj shejtane Ti mire din, se unë jam ajali Unë jam perfekt E primen të anali Gjane, gjane, maj zeshkane Kam në zemër, maj shejtane Ti mire din, se unë jam ajali Unë jam perfekt, e primen të anali Alelelele, ahlelelele Ahlelelele, lejlelele Ahlelelele, lejlelelele Lejlelelele, lejlelele Bra! Ajde!
leggeri. Emision mundësohet nga Podravka.